Zoti Kryeministër, së pari më lejoni t'ju falenderoj për këtë intervistë me A2 CNN. Është një kënaqësi e madhe për mua të jap intervistë për televizionin tuaj të respektuar. E di që po ndiqni të gjithë rajonin, po ashtu është diçka e mirë që qytetarët e këtij rajoni të kenë më shumë informacion në mënyrë që të jenë më të orientuar drejt miqësisë. Faleminderit sërish. Zoti Kryeministër, nga eksperjenca jonë në Shqipëri, Kryeministri shqiptar Edi Rama nuk e pa të arsyeshme të jepte dorëheqjen pasi Shqipërisë ju mohua për të tretën herë radhëzi hapja e negociatave. Shpesh herë, veçanërisht nga opozita, Edi Ramës thjesht sjell si shembull dorëheqja juaj. Ju, përse e dha dorëheqjen? Së pari, të dy vendet kanë të ardhme europiane dhe nuk alternativë për këtë, por situata në Shqipëri krahasuar me Maqedoninë e Veriut është pak ndryshe në pikpamjen historike. Ne jemi një vend kandidat për në Bashkimin Evropian prej 15 vitesh. Kemi 10 rekomandime për hapjen e bisedimeve, jemi një vend që ndryshuam edhe emrin për këtë. Unë inkurajova shumicën parlamentare të ndryshonte kushtetutën, përmes debateve të forta dhe kërcënimeve nga nacionalistët në vendin ton, për të ndryshuar emrin ton kushtetues për të ardhmen ton evropiane. Po, edhe për shkak të miqësisë me Greqinë, por më së shumti sepse kjo do të hapte dyert drejt Bashkimit Evropian. U premtova se nëse e bëj këtë, edhe Evropa do të përgjigjet gjithashtu. Ne plotësuam 100% reformat tona. Çdo kush e konfirmoi këtë. Edhe presidenti Macron e konfirmoi. Veç kësaj, patëm një marrëveshje me Bullgarinë. Realizuam marrëveshje historike me Greqinë, por Bashkimi Evropian nuk përgjigjet. Është vërtet e vështirë. Veç kësaj, ka edhe arsye të tjera pse unë dhash dorëheqjen dhe mora përsipër përgjegjësinë. Qëllimi ishte të kishim zgjedhje të parakoshme që në fund të këtij viti, më 22 apo 29 dhjetor, por opozita nuk pranoi duke deklaruar se nuk janë të përgatitur dhe duan më shumë kohë, dhe tashmë shkojmë në zgjedhje më 12 prill. Pse e duam këtë? Sepse nuk dam shpresë për të ardhmen evropiane të këtij vendi dhe duhet të gjenim si ta kapërcenim këtë situatë. Këtë herë, me frikën e nacionalizmit, që pas vendimit të Bashkimit Evropian, gjen një terren më të mirë për të krijuar probleme ndëretnike. Ne jemi një shembull i shkëlqyer i raporteve ndëretnike. Ne jemi shumicë maqedonase. 23% janë shqiptarë dhe kemi turq, serb, bosnjak dhe minoritete të tjera. Ne kemi ndërtuar një shoqëri ku secili është i barabartë, të drejta të barabarta, përgjegjësi të barabarta dhe kemi rezultate të mira. Krahasuar me 3 vjet më parë, nuk kam më sulme mes të rinjve në autobuza apo shkolla. Ata mbrojnë njëri tjetrin, janë bërë miq. Ne jemi bashkë dhe jemi krenar për këtë. Ky është avantazhi ynë. Nga ana tjetër, opozita thotë se vendimarrja e Bashkimit Evropian do të ngrijë për shumë kohë dhe kërcënojnë se do të shkatërrojnë marrëveshjen e Prespës. Nëse shkojnë në këtë drejtim, atëherë do japin një argument shumë të fortë kolegu tim Mitsotakis apo Borisov të vendosin një veto të re në samitin e ardhshëm. Prandaj, shkuarja në zgjedhje ishte për ta vënë vendin në një situatë të sigurt, ku politikanët duhet të jenë më të fokusuar për të dhënë oferta për të ardhmen, sepse u duhen votat. Të flasin për të ardhmen dhe jo historinë, të flasin për mundësi dhe jo probleme. Dhe përmes kësaj, ne shpresojmë të menaxhojmë procesin për të mos krijuar probleme brenda vendit, por edhe me fqinjet. Sikurse e dini, ne jemi një vend i rrallë që nuk ka asnjë problem bilateral të hapur me fqinjet. Jemi miq me të gjithë. Në fund të ditës, edhe pse të gjithë e dinë se ishte një gabim historik nga Bashkimi Evropian, presidenti Macron dërgoi një mesazh se tani u duhet më shumë kohë. Ne plotësuam kushtet, në rregull. Ata duan më shumë kohë, por politikanët duhet të marrin përgjegjësi për vendimet e tyre brenda vendit. Ndonjëherë, edhe kur nuk janë fajtor. Kjo i jep mundësi qytetarëve të rimendojnë, të vendosin dhe ta vënë vendin në drejtimin e duhur. Po, dua ta përmend këtë. Faktori ndërkombëtar u mbështetën maqedonasit, kishit një mandat 4 vjeçar, u duk se dha dorëheqje shumë lehtë. Pati edhe ndonjë faktor të brendshëm që çoi në këtë vendimarrje?
Po, ishte një vendim i madh. Normalisht, në atë moment, ndjesia ime ishte se nëse nuk ndërmarrim disa hapa, do të dëmtonim në shumë terma vendin tonë. Për shembull, para këtij vendimi, partia ime ishte në një avantazh prej 5.5% me kundërshtarët e VMRO-DPMNE. Pas vendimit, bëm një vlerësim dhe opozita ishte në avantazh, 1.4%. Pra, humbëm rreth afër 7%. E di që ky ishte një zhgënjim i përkohshëm. Kam besim se ne do të fitojmë në këtë zgjedhje, sepse ne jemi forcë pro-evropiane. Të tjerët janë të orientuar drejt nacionalizmit dhe do dëmtojnë të ardhmen e vendit. Po, ne kishim mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por ata janë miq tan, nuk janë qytetarët tan. Ne u shërbejmë qytetarëve tan dhe duhet të mbajmë përgjegjësi para qytetarëve tan. Unë vura në rrezik të gjithë karrierën dhe pozitën time politike duke marrë kurajo për të bërë këto marrëveshje. Jam maqedonasi i parë që lufton hapur për shqiptarët. Kam shenja në fytyrë për këtë, por jam krenar. Kam humbur disa vota maqedonase, por kjo është e ardhmja e këtij vendi multietnik. Besoj shumë në këto vlera. Shumica në parlament beson. Shumica e qytetarëve multietnik besojnë. Pra, jam në drejtimin e duhur. Qytetarët duhet të vendosin se në cilin drejtim duhet të shkojnë. Politikanët vinë dhe ikin. Vendi duhet të jetë i sigurt dhe të shkojnë në drejtimin e duhur, sepse është e vetmja rrugë. Duke folur për drejtimin e duhur, Bashkimin Europian, presidenti Macron në 2 deklarata të tij ka thënë se shumica e vendeve anëtare ishin për hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut. Një pjesë e vendeve anëtare ishin kundër hapjes së negociatave për Shqipërinë, por ishte Macron që nuk pranoi ndarjen e vendimit për të dy vendet. E fajsonin presidentin Macron për faktin që ju penalizoi bashkë me Shqipërinë? Jo, së pari, unë personalisht, qeveria ime, qytetarët e mi janë miq të shqiptarëve. Të gjithë ne. Kjo nuk varet nga ne. Ne kemi kërkuar që të dyja vendet të ecin përpara, pa ndarje të vendimarrjes. Pse të ndahemi? Ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin, nëse presidenti Macron ka një pozicion ndryshe, ata do të gjejnë një mënyrë për të shtyrë votën, pavarësisht qëndrimit specifik të disa vendeve për Shqipërinë. Kam dëgjuar komente nga Holanda, Danimarka, Spanja dhe jam dakord me kolegun tim Rama. Për të luftuar kundër mafjas në Holand, është detyrë e Holandës. Çfarë mund të bëjë Edi? Çfarë mund të bëjnë institucionet, policia shqiptare? Ne ndoshta mund të kemi disa mafiozë rus, shqiptar, maqedonas, holandez këtu. Dhe jemi ne që duhet të përballemi dhe të gjejmë zgjidhje për këtë. Vërtet, Shqipëria ka bërë shumë hapa pozitiv. Procesi vettingut është shumë i vështirë dhe duhet përmbyllur. Por unë besoj se kishte më shumë debat për Shqipërinë për shkak të disa vendeve të Bashkimit Evropian që ngritën këto çështje. Por edhe kjo nuk ishte prezente. Ata në çdo rast do të kishin këtë vendimarrje, pra të mos hapnin negociatat. Sepse në mendimin tim, arsyet janë të brendshme në Bashkimin Evropian. Çështja e zgjedhjeve në Parlamentin Evropian pati komente nga vendet e Vishegradit. Pra, ata morën një vendim që na lëndoi ne, por unë mendoj se nuk është e qëndrueshme për Bashkimin Evropian. Për ne sigurisht që po, por edhe për ata. Do e kuptojnë dhe ata. Ne jemi ishull brenda Bashkimit Evropian. Të tjerët rreth nesh janë bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Ne nuk duam të jemi antar. Ne e duam për shkak të vlerave, për shkak të procesit transformues, për shkak të vlerave që kanë qytetarët në vendet evropiane. Ne duhet të vazhdojmë në këtë drejtim dhe shpresoj se Unioni do të rikonsideroj këtë vendim shumë shpejt. A keni biseduar me Kryeministrin Rama në lidhje me këtë opsion, apo e keni shmangur si temë në takimet tuaja në Bruksel dhe mëtej, cili ka qenë reagimi i tij? Asnjëherë. Nuk e kemi diskutuar asnjëherë. Ka patur shumë diskutime nga vendet anëtare. Kur më kam pyetur, qëndrimi im ka qenë, mos bëni këtë. Ne duhet të shkojmë bashkë. Por kemi 15 vjet që jemi kandidat. Shqipëria ka 2 vjet. Ju keni një rekomandim pozitiv. E dyta ishte në qershor. Ne kemi 10. Shumë vende. Ne bëjmë shumë më tepër. Është ndryshe. Por duke patur parasysh se si ka vendosur në të shkuarën Bashkimi Evropian për shumë vende, ne bëjmë shumë më tepër se sa vendet e tjera kur kanë marrë vendim pozitiv. Pra nuk e kemi diskutuar asnjëherë këtë, sepse nuk varet nga Shqipëria. Nuk varet nga Maqedonia e Veriut. Pse ta diskutojmë? Miqt kujdesen për njëri tjetrin.
Pra, në gjykimin tuaj, nuk ishte arsye për dorëheqje të Ramës? Po, e përmenda. Ishte një situatë ndryshe, vërtet ndryshe. Jam shumë i ndershëm. Ne jemi politikan. Edi ka më shumë shanse të fitojë në Shqipëri. Unë e di, e ndjek, sepse është fëmijë im. Unë kam më pak shanse të fitoj në zgjedhje. Pra varet nga situata, varet nga lidhjet e shkuara në këtë proces dhe sigurisht, unë e përmenda, unë u premtova parlamentarëve tanë, të mbështesin ndryshimin e emrit, marrëveshjen e Prespës. Është ndryshe dhe e vështirë. Shqipëria ka reformat e saj, sukseset e saj. Është ndryshe. Në zgjedhjet e kaluara, një arsye më shumë që i bëri bashk shqiptarët ishte premtimi për përdorimin e gjuhës shqipe. A ka Zoran Zaev një premtim tjetër që do i bëj bashk shqiptarët? Zoran Zaev do të jetë kandidat. Ky është minimumi për të tërhequr çdo kënd. Jam shumë subjektiv normalisht. Premtimet për çdo kënd duhet të jenë të barabarta. Ne kemi bërë shumë ndërhyrje në infrastrukturë, pa pyetur kush jeton aty, çfarë besimi kanë. Kjo ndodh për herë të parë në Maqedoninë e Veriut. Kur i pyesni shqiptarët, ata thonë qartë se e duan këtë vend, por tani e ndjejmë se edhe vendi na do ne. Pse ndodh kjo? Sepse të gjithë trajtohen si të barabartë. Dhe kjo duhet të ndodhë. Ka patur shumë politika, llogaritje, para se të hapja partinë time. Nuk është vetëm Zaev që bën politik tani. Dhe tani edhe ata vendosin se ku do të shkojnë parat. Kush është interesi më i mirë për shqiptarët, bosnjakët, maqedonasit? Ky është një ndryshim substancial në vendin tonë. Dhe unë mendoj se do të fitoj përballë politikanëve shqiptar. Jam ndoshta shumë optimist, por sondazhet tregojnë se jam më mirë se Ali Ahmeti, Ziadin Çela, Bilal Kasami, Afrim Gashi, lider të partive politike shqiptare, me një pjesë të tyre bashkëpunoj. Një pjesë janë në qeverinë time, disa janë në opozit, por ne votojmë bashkë në parlament. Mendoj se socialdemokratët radhiten të tretët në komunitetin shqiptar. Kundërshtarët tanë do të kenë 0 vota të shqiptarëve. Jam krenar për këtë. Jam i lumtur që maqedonasit besojnë se nuk humbasin asgjë nëse të gjithë trajtohen njësoj. Pra ju besoni se do të keni mbështetjen e faktorit shqiptar në zgjedhjet e ardhshme? Mendoj se është çfarë meritoj pas gjithë këtyre viteve. Është avantazhi im. Kundërshtari im nuk e ka. Të gjitha forcat pro-evropiane janë bashkë. Kjo është garancia që unë të marrë një shans tjetër, me një mandat të qartë. Besoj, shpresoj, se qytetarët do të numërojnë të gjitha mundësitë dhe alternativat që kanë. Unë jam ushtar dhe do të dëgjoj si vendosin ata, por unë do të punoj për t'i bërë të kuptojnë se kjo është mënyra më e mirë për të drejtuar vendin. Kemi rritje të ekonomisë, rritje të pagave, të eksportit. Alternativa përballë është ajo që frenon integrimin dhe krijon probleme fqinjet. Me që jemi tek ekonomia, të flasim për ekonominë e Ballkanit Perëndimor, të flasim për Schengenin ballkanik. Pyetja ime është, e kujt ishte ideja e Schengenit ballkanik? Mendoj se ishte ideja e të gjithë liderëve këtu, por 3 nga 6 liderët e përmendën këtë gjatë asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ne u takuam aty, po pinim verë dhe nisëm të flisnim për këtë. Biseduam për procesin e Berlinit, për integrimin evropian. We start talk about Berlin process, we start about European integration. Vučić tell us, you will be disappointed. Vučić na tha se do të zhgënjeheni, ndërsa ne besonim kaq shumë. Gjatë këtyre diskutimeve folëm për krijimin e One Stop Shop me Maqedoninë e Veriut dhe të përgatiteshim dhe me Shqipërinë. Dhe vlerësuam se nuk është mjaftueshëm. Nuk është mjaftueshëm. It's not enough because we spend 80% with trucks in borders, 20% in highways. Ne shpenzojmë 1 miliard euro këtu në rajon, duke pritur në kufi, shumë para për të gjithë rajonin. That is huge money for the whole region. Or, I don't know, when European Union citizen... Kur qytetarët e Bashkimit Evropian vinë në Shqipëri, Bosnjë Hercegovinë, Kosovë, Maqedoni,
kanë mundësi të punojnë pa leje pune. Por nëse një shqiptar i Shqipërisë vjen në Serbi apo Maqedoni të Veriut, i duhet një ligj për të huaj, më pas leje pune 6 mujore. Why? Or, I don't know, when Johnson, Meti, or Krombert and Schubert. Ose kur perimet tuaja vi në Maqedoninë e Veriut ose në Serbi, agjencia juaj e ushqimeve konfirmon se janë të mira për shqiptarët dhe kur vi në Maqedoninë e Veriut, duhet të kontrollohen sërish nga agjencia e Maqedonisë së Veriut. Pse? Nëse është e kontrolluar dhe është e mirë për shqiptarët, atëherë është e mirë edhe për qytetarët këtu. Pse të bëjmë këto veprime idiote? Kjo ishte ideja. Somebody call mini Yugoslavia. Somebody call I don't know what. Disa e quajnë mini Schengen, disa mini Jugoslavi, disa të tjerë nuk e di çfarë. Është përshpejtimi i bashkëpunimit rajonal. Nuk është nevoja të presim për herë dikë nga Evropa të vijë dhe të na ndihmojë. Mund t'ja dalim edhe vetë ndonjëherë. Varet nga ne. Është Ballkani i shekullit të 20. Le të përdorim burimet tona për të përmirësuar jetesën e qytetarëve tanë. And of course I will be the co-host and co-presidents. Unë dua t'u tregoj gjermanëve, austriakëve, francezëve se ne ja dalim vetë për shumë gjëra dhe meritojmë më shumë vëmendje. Kjo është ideja e përshpejtimit të bashkëpunimit ekonomik rajonal dhe jo më për Ballkanin perëndimor, por për Evropën juglindore, sepse ne jemi pjesë e Evropës juglindore. Edi e quan Bashkimin Europian të Evropës juglindore, Vučić e quan mini Schengen, por ky është qëllimi. Në ohër ishte Banka Evropiane për Zhvillim, Banka Botrore, Komisioni Evropian, RCC-ja, pra Majlinda Bregu ishte atje. Të gjithë panë se ishte një rrugë për të përshpejtuar integrimin evropian. In a way of accelerating European Union integration. Pra, le të themi që është një projekt që synon të vërë në presion Bashkimin Europian. Make pressure is good. I hope positive pressure. Të bësh presion është mirë. Shpresoj presion pozitiv. Por ata do të shohin më shumë luftë ndaj korrupsionit. Do të shohim se vlerësojmë taksat e paguara nga qytetarët në Francë apo Gjermani, si ne ndërtojmë rrugë, autostrada, sepse ata kanë shpenzuar shumë para në rajon. Ata do të shohin se ne e vlerësojmë. Ne shpresojmë që të ketë impakt pozitiv tek Bashkimi Evropian, por më së pari ne e bëjmë këtë për qytetarët tanë. Positive impact to European Union member countries, but mainly we do it for our citizens. Keni arritur të kuptoni deri më tani pse ka hasur në skepticizëm kaq të madh nga vendet që ju pretendoni t'i bënit antare Ballkan Schengen? Because we started only 3 countries. Sepse procesi nisi me 3 vende. Nëse do të kishim nisur me 6, çdo gjë do të kishte shkuar mirë. Tani ne duhet të sigurojmë të tjerët se është e hapur për të gjithë. Because sometimes, Bosnia and Herzegovina doesn't have government more than. Ndonjëherë, Bosnia-Hercegovina s'ka qeveri për një vit. Me këtë negociosh. Kush do të marrë vendime? Nuk është e mundur. The period when we was together was. Periudha kur ne ishim bashk ishte para vendimit të Bashkimit Evropian në Novi Sad për shembull. Unë dhe Edi mendonim se do të merrnim përgjigje pozitive dhe e përshpejtuam si proces. Ishte periudha kur Kosova ende nuk ishte mbaruar zgjedhjet. Mali i Zi nuk pati vendim për të marrë pjesë, nisi të priste. Për shembull, ne e nisëm tani dhe ftuam të gjithë. It's really possible to find solution for some issue between. Është e mundur për të gjetur zgjidhje për disa çështje mes Maqedonisë së Veriut dhe Bosnjë-Hercegovinës, sepse Shqipëria dhe Serbia nuk janë gati, ose nuk e di, Shqipëria me Malin e Zi marrin vendime dhe ne do presim sepse nuk jemi gati. Pra, do të japim mundësim për fleksibilitet për të përmirësuar procesin për lidhje më të forta. Flexibility to improve the whole process of better connections. Keni deklaruar se Schengeni ballkanik nuk është një alternativë ndaj Bashkimit Europian, por nga ana tjetër jeni shprehur në favor të forcimit të lidhjeve ekonomike me Rusinë. Keni deklaruar se Maqedonia e Veriut nuk ka alternativë tjetër veç Bashkimit Europian dhe NATO-s, e thatë edhe tani. Por nga ana tjetër nuk do t'i bashkoheni sanksioneve të vendosura nga Bashkimi Europian për Rusinë. Ju ndihmon apo ju pengon ky dualizëm në synimin tuaj për t'u integruar në Bashkimin Europian? Kur ne vendosëm të mos i bashkohemi sanksioneve për Rusinë, ne konsultuam këtë me miqtanë të Bashkimit Evropian. Ne nuk jemi pjesë e Bashkimit Evropian dhe kemi të drejtë për disa vendime, sigurisht në konsultime me miqtanë evropian, Berlinin, Parisin, Londrën, Romën, të gjitha vendet, sepse edhe ata bashkëpunojnë gjithashtu. Berlin, Paris, London, Rome, all countries, normally, because they cooperate also. We doesn't have bigger impact. Nobody argue about that.
Ne nuk kemi shumë impakt, askush nuk debaton për këtë. Ne jemi vende të vogla dhe duhet të përdorim çdo mënyrë për të përmirësuar jetesën e qytetarëve tanë. Sigurisht, ne duhet të bashkëpunojmë ekonomikisht me Rusinë, Kinën, Lindjen e Mesme, por nuk ka alternativë veç NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Ata duhet ta dinë këtë. Të gjithë duhet ta dinë. Pse? Ne shkojmë drejt perëndimit sepse na jep vlera, liri, drejtësi, shtet të së drejtës, edukim, shëndetësi më të mirë. Values, democracy, freedoms, all kinds of freedoms. Becoming member country of NATO, Russia must understand. It's not our intention to fight. Rusia duhet të kuptojë antarësimin tonë në NATO. Nuk është qëllimi ynë të luftojmë kundër Rusisë. Me çfarë? Me gur? Ne duhet të mbajmë paqen këtu dhe të marrim pjesë në ruajtjen e paqes në të gjithë botën. Por ne jemi Ballkan multietnik. Peace, stability, security for us mean economy. Paqe, stabilitet, për ne nënkupton ekonomi, investime, të mbajnë të rinjt këtu, të mos ikin në Holandë, në Gjermani. Ky është qëllimi ynë. Ne jemi një vend i paqë dhe do të mbetemi një vend i paqët. Do të bashkëpunojmë me gjithë vendin. Ka vetëm një rrugë për ne, të jemi në Bashkimin Evropian dhe NATO. Alternativat të tjera do dëmtojnë dhe do sjellin probleme. And because of that, our citizens doesn't support with the leadership of the country like me. Apo bën Shkupi një lojë të dyfisht, për të cilën deri më tani është akuzuar Beogradi? We are without this. Jo, ne jemi kundër këtyre sanksioneve kundër Rusisë, prej gjithmonë. Russia, since always, it's nothing new happening. Nuk është diçka e re që po ndodh në raport me Rusinë. Politikat e miqësisë na vënë në situatë të jemi miqësor me të gjithë. Russia is very much even officially against our NATO membership. We are the next 30th member of. Rusia është kundër antarësimit tonë në NATO, por ne jemi krenar për antarësimin. Pas 2 muajsh, flamuri ynë do të valvitet në NATO. Kjo për mua do të thotë paqe dhe stabilitet. Por ne nuk ka alternativë veç Bashkimit Evropian dhe NATO-s. For me, eternal peace, stability and security. And of course, we are very clear now in media that there is no alternative for us than NATO and European Union. Por nëse mundem dhe dua të shes domatet apo kastravecat në Rusi, po, dua t'i shes. Nëse mund të kem çmime të mirë për metale, po, nëse kjo do të thotë jetë më të mirë për qytetarët. Por nëse kjo do të thotë të ndryshoj orientimin tim, okay, paguaj dyfish, sepse ka vlera që vlejnë më shumë se sa parat. Por ne duam të kemi bashkëpunim më të mirë me të gjithë, në mënyrë të hapur dhe të ndershme. Përmes miqësisë, kjo pjesë e vogël e botës ka të ardhme më të mirë, bashkë me Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Jam shumë falenderues gruas time, sepse ajo më ka trajnuar. Kur arri marrëveshje me të, ka qetësi në shtëpi. Është shumë mirë, edhe në rajon si në shtëpi, kur ka marrëveshje, po bëj shaka. Also good here in the region. I tested at home. It's good also in the region. I kidding a little bit normally. Allow me two last question, please. The proposal of the European. Dy pyetjet e fundit. Nuk e keni mbështetur fort idenë e vettingut në drejtësi duke deklaruar se duhet të nisë nga politika këtu në Maqedoninë e Veriut, pasi nuk doni të përballenin me të njëjtën situatë si Shqipëria. Çfarë nuk kuptoni me këtë? The idea was to start this process with the politicians in order not to face what happened with the justice system in Albania. Can you explain more, please? 2016, Albania started this process of vetting. Në 2016, Shqipëria nisi procesin e vettingut. E kam ndjekur plotësisht. Edhe Edi dhe parlamentarët kanë darë të gjithë benefitet dhe problemet që solli ky proces. And I promised to these elections, not vetting, I call it Dhe unë e pata premtuar në zgjedhje, jo vetting, por atë që e cilësoj njohje së drejtës për të rizgjedhur e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ishte pjesë e programit. When I come in power, European Union doesn't give us. Por kur mora detyrën, Bashkimi Evropian nuk dha mundësi të nisja procesin. Pse? Sepse ndoshta duhet të ndiqnin si po shkonte në Shqipëri, si do mbyllej. Ata na thanë se nuk keni njerëz, nuk keni si të plotësoni vendet që do mbeten bosh. Duhet kenë përgjegjësi personale, jo kolektive. Dakord, ne bëm një seri reformash, por sjellja e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk ndryshoi siç duhet. Prandaj ne tani flasim për vetting të drejtësisë, politikanëve, drejtuesve të institucioneve. Pse? Sepse është një proces i mirë i rifreskimit dhe transformimit të gjithë vendimarrësve. A jeni optimist për një vendimarrje pozitive në maj për Tiranën dhe Shkupin, apo e keni humbur besimin tek Europa? My answer will be, we will do
everything. We will continue. Përgjigjja ime do të jetë: ne do bëjmë çdo gjë, do vjojmë reformat, kur Evropa të jetë gati, le të na informoj. Say yes to you, that means new hope, possible new disappointment. No, we don't need it. Nëse unë them po, atëherë mund të ketë një zhgënjim më të madh. Jo. Ne do të shojmë edhe më tej reformat. Do të sjellim Evropën këtu në Shkup, në Maqedoninë e Veriut, më shumë ndryshime pozitive. I believe very much in that. We will work and we will send only positive signals. Besoj shumë në këtë. Ne do të punojmë dhe do të çojmë sinjale pozitive tek vendimarrësit në Bashkimin Evropian. Kur ata të vendosin pozitivisht, le të na njoftojnë, sepse do të ndihmojnë përmirësimin pozitiv të vendit dhe transformimin e Maqedonisë së Veriut. Kryeministri Zaev, faleminderit sërish për këtë intervistë. Faleminderit. Më të mirat, kujdo që ndjek këtë intervistë. Ka qenë një kënaqësi.